Duke dhe udhës që t'i kthehem vendimit të parlamentit holandez, por duke e parë atë nga sfondi i një feste absurde që u zhvillua në oborrin e opozitës në Tiranë si rezultati i atij vendimi. Një fest fyese dhe deri besoi pa ekzageruar as pak përbuzëse për njerëzit e zakonshëm të këtij vendi, në kushtet kur ai vendim u përcoll në për kanalet televizive dhe ato digitale si të ishte fundi i lëvizjes lirë të shqiptarëve, ndërkohë që është një vendim thjesht dhe vetëm politik në vazhdim e një procesi elektoral në një vend si Holanda, ku nuk është sekret, ka një zhvillim të vazhdueshëm të një politike intensivisht kundër zgjerimit, intensivisht kundër emigrantëve, intensivisht kundër shqiptarëve. Shqiptarët janë zgjedhur nga disa parti në atë vend si një kokë turku për retorikën agresive izolacioniste në raport me zhvillimet përtej kufive të Hollandës në Bashkimin Evropian dhe agresive kundër politikës evropiane të zgjerimit. Është një procedurë parlamentare e cila nuk ka asnjë implikim të drejtpërdrejtë në lëvizjen e lirë të shqiptarëve. Dhe për të shpjeguar pak më konkretisht, të gjithë duhet të kenë parasysh se për revokimin e lëvizjes lirë duhet përmbushen disa kritere objektive, asnjë prej të cilave nuk përkon me realitetin e faktorit, nëse mund ta quajmë kështu, shqiptar në Hollandë. Dhe më e bukur është që ministri për drejtësinë dhe sigurinë e Hollandës i pranishëm në seancën parlamentare, në fjalën e tij reagoi duke thënë pikërisht këtë, që s'ka asnjë kriter të përmbushur negativisht për të adresuar këtë problematik me një vendim të parlamentit. Ministri për drejtësinë dhe sigurinë në Hollandë, i cili vizitoi përpara pak ditësh Shqipërinë dhe u shpreh me tone shumë pozitive në raport me të gjithë ecurinë e bashkëpunimit mes dy vendeve në adresimin e këtyre pikave që do të përbënin një arsye objektive për të konsideruar vendimi i parlamentit holandez. Spari duhet të ketë një rritje të qëndrushme të emigracionit të parregullt nga një vend në vendin përkatës Bashkimit Evropian. Dhe konsiderohet si rritje e qëndrushme dy fishimi i
atyre që emigrojnë në mënyrë të parregullt. Fakti flet për rënje, jo për rritje. E lëre më pastaj për dyfishim të emigracionit të parregullt. Së dyti duhet që rritja e numrit të azil kërkusve në vendin përkatës të Bashkimit Evropian, nga vendi që konsiderohet si burimi problemit, të jetë dyfish. Jo vetëm që s'ka një rritje dyfish të azil kërkusve shqiptarë në Hollandë, por ka rënje. Së treti, duhet të konstatohet munges vullneti në bashkëpunimin mes vëndeve për këthimet e emigrantve të parregullt në bas të gjithë legislacionit dhe të konventave ndërkombëtare. Jo vetëm që nuk ka rënje të bashkëpunimit, por ka rritje të bashkëpunimit, e konstatuar kjo nga autoritetet holandeze dhe e nënvizuar kjo edhe në vizitën e fundit nga ministri për drejtsinë dhe sigurinë e Hollandës. Së katërti duhet që vendi i cili merret në shqyrtim dhe ndaj cilit pretendohet vihet në lëvizje procesi i ndalimit të lëvizjes lirë, të përbëj kërcënim për sigurinë kombëtare të vendit që ndërmerr këtë procedurë. Nuk ekziston. Dhe së pesti duhet të konstatohet kthimi mbrapa në zbatimin e të gjithë kritereve teknike të përcaktuara për lëvizjen e lirë. Dhe këto kritere teknike vlerësohen dhe gjykohen në mënyrë sistematike në Komisioni Evropian, i cili në 10 të vitit kaluar, në vlerësimin e ti rutin, ka nënvizuar se Shqipëria i plotëson 100% këto kriterë. Thënë të gjitha këto, qeveria holandeze nuk ka ndërmarë ende dhe nuk ka dhënë ende shenjë se do të ndërmarë hapin që në bazë të vendimit marrë nga parlamenti, në kushtet e një fushate elektorale ku këto tema dhe ku shqiptarët janë bërë mish për top për partit cilat duan vota dhe shkelin me këmbë dinjitetin e shqiptarëve pa dashur t'ia dinë fare, ti drejtohet Komisionit Evropian. Pastaj, Komisioni Evropian, në rast se ka një adresim nga qeveria përkatëse, në këtë rast qeveria holandeze, merë dhe shqyrton kriteret për cilat sa po fola. Cilat janë kritere objektive, jo subjektive. Janë kritere teknike, jo politike. Bazohen në shifra dhe në fakte, jo në retorik dhe në politikën e kalljes së datës dhe e futjes së ankthit tek popullata nga rreziku që vjen nga të huajt, nga emigrantët apo nga shqiptarët që po vinë. Në një vend ku flitet për krim etnik shqiptar dhe ku ka një shifër shumë thjesht. Shqiptarët përbëjnë 0 presje 2% të personave me precedent penal apo me çështje penale në Republikën e në Mbretërinë e Hollandës. 0.2% nga 240 kusur mijë njerëz që gjenden nëpër burgjet e atij vendi, shqiptarët nuk janë as 500. Kjo nuk e minimizon faktin se ka grupe kriminale të cilat veprojnë në atë vend, por ama nuk mund të hedhi hije asmi faktin se ne kemi forcuar dhe po vazhdojnë forcojnë bashkëpunimin
ndërqeveritar me Hollandën, gjë për cilën autoritetet holandeze kanë një vlerësim shumë pozitiv. Nëse Komisioni Evropian hipotetikisht gjykon se kriteret objektive, pra dyfishimi i emigracionit të parregullt nga Shqipëria, dyfishimi i numrit azil kërkuesve nga Shqipëria, rënja e bashkëpunimit për kthime, rreziku i Shqipërisë si vend që kërcënon sigurinë kombëtare të Hollandës, dhe kriteret e tjera janë të gjitha të ndryshme nga ato që janë në fakt, atëherë Komisioni nuk vendos. Ja dërgon Këshillit Evropian. Këshilli Evropian është forumi ku përfaqësohen të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe ku duhet konsensusi i të gjitha vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për të quar më tutje procedurën. Dhe ka një nën veçantë në rregulloren e funksionimit që s'është përdorur kur, që është shumica e cilësuar e vendeve të Këshillit Evropian në rast se ka reagim nga një vend përkatës për të vendosur vetëm kundër konsensus. Dhe në gjithë të skenari imaginar, nëse garantohet shumica e cilësuar, gjë që s'është përdorur kur në historinë e Këshillit Evropian, për të pranuar këtë procedurë, atëherë çohet Parlamentit Evropian. Pra është një rrugtim procedural i atill që mjaftot njohësh procesin për të kuptuar se e gjitha ajo që ka ndodhur është futja në funksion e disa partive politike të cilat janë haptazi parti me një vokacion në kundërshtim me vlerat dhe me parimet që mbrojnë partit normale pro-europeiste dhe në kushtet e një fushate elektorale, por duke pasur dhe DNA të plot se kjo është e gjitha një shfaqje politike me sfond elektoral, janë bashkuar edhe vota të tjera për të mos u vënë në ndryshninë e mëtejshme të atyre partive që pastaj të dalin në fushatë dhe të thonë ja, ne deshëm, ata s'deshën e kështu me radhë. Pra, një lojë e brendshme, në një dinamik të brendshme, që ka përcaktuar një vendim për interesat brendshëm dhe që nuk impakton asesi në asnjë mënyrë lëvizjen e lirë të qytetarëve shqiptarë. Zero. Po nuk është kjo pjesa më e rëndë. Tani më ne jemi mësuar me Europën ku jetojmë, ne jemi mësuar me mënyrën si funksionojnë vendet anëtare dhe se si politika e zgjerimit e bazuar në vizionin e një Europe të plotë gjenë gjithmonë më shumë reagim nga forca nacionaliste, populiste e kështu me radhë, por ajo që është e pa gëlltitshme është festa në Tiranë. Është festa në Tiranë e atyre që për shkak se janë të dominuar nga urrëtia kanë humbur logjikën. Për shkak se janë të dominuar nga dëshpërimi, kanë humbur pikat e referimit tek disa vlera të cilat politika shqiptare edhe në ditët e veta më të zeza gjithsesi i ka ruajtur instinktivisht kur ka qenë fjala për një temë kaq të madhe sa që është tema e integrimit evropian të Shqipërisë. Një fest e neveritshme, e cila
i drejtoj të gjithë tytat e atyre topave për të hedhur fishekzarët dhe kapsolat në shtëpitë e shqiptarëve, duke u përpjekur të transformoj atë procedurë dhe atë vendim në një tjetër argument të një lufte politike të brëndshme të dëshpëruar këtu në Tiranë, e cila u katandis dhe do të katandiset keq e më keq në formën e një reagimi deputetësh që refuzuan të përfaqësojnë popullin dhe përpiqen t'i vënë zjarrin jo institucioneve, po t'i vënë zjarrin ardhmërisë vendit, t'i vënë zjarrin shpresave, ëndrave dhe perspektivës vendit, t'i vënë zjarrin vetë vendit. Është e pa falshme dhe e pa gëlqitshme. Si mundet shqiptar njësoj si ne, se në fund ditës jemi të gjithë njësoj, jemi shqiptar, të preferojnë të bëhen zëdhënës të atyre që shqiptarët i kanë kthyer në mish për top në vendin e tyre, duke i përdorur si dele të zezë, duke i stigmatizuar qëllimisht për të krijuar tek elektorati i tyre dhe tek njerëz të pa informuar, tek njerëz të mllëfosur, dinatosur, të shqetësuar për një mijë një arsye, të bëhen bashk. Si mund të bëhen bashk këto dy gjëra? Si mundet të bjeri digniteti i disa forcave politike shqiptare në pikën që të mos ekzistojë më dhe që këto forca politike shqiptare përdorin anti-shqiptarët, ata që janë haptas kundër shqiptarëve, ata që i stigmatizojnë shqiptarët si një vend kriminelësh, si një kom kriminelësh, si një popull kriminel, dhe që flasin për krim etnik, ndërkohë që krimi s'ka ngjyrë, krimi është krim, kriminelët janë kriminel, kudo ku janë. Kjo është realisht e nevritshme. Se e bëjnë të? Si mund të arrinë deri këtu? Si mundet që lufta e verbër për pushtet ta qoj një parti politike deri këtu pikë? Të qoj disa parti politike deri këtu pikë? Si mundet që dëshpërimi i humsit të arrinë deri në pikën ku humsi të pres rënjët dhe të sillet me vendin e vet si të ishte armik i vendit vet? Si mundet që lufta politike në Shqipëri të katandiset deri në derexhen ku ata të cilët braktisën detyrën kthehen në zëdhënës entuziast të atyre që nuk duan të shikojnë me sy Shqipërinë dhe nuk duan të dëgjojnë emrin Shqipërisë? Dhe si mundet që alibit e atyre politikanëve, atyre forcave politike, të gjejnë vend këtu, në vendin tonë, të gjejnë zëdhënës këtu në vendin tonë, të gjejnë jehon këtu në vendin tonë, ndërkohë që sot do duhet ishte ndryshe, dita e politikës shqiptare, ku pavarësisht gjithçka e që na ndan, duhet na bashkoj Shqipëria dhe duhet na bashkoj bindja se digniteti i Shqipërisë në sytë të huajve nuk negociohet. Digniteti i Shqipërisë në sytë atyre që shqiptarët i kthejnë mish për top për fushatat e tyre elektorale nuk negociohet. Si mundet? Ne jetojmë në një sistem që e ka mos dakordsinë në themelin e vetë, e kemi zgjedhur këtë sistem. Nuk është një sistem i konsensusit dhe i dakordsisë për gjithçka. Është një sistem ku mos dakordësia është baza e bashkëtesës. Por ama nga mënyra se si jemi dakord,
varet dhe cilësia e kësaj bashkëtese, varet dhe cilësia e funksionimit të gjithë mekanizmave shoqërorë. Se mund mos jesh dakord për shumë çka, por tjetër është kur mos dakordësia është një arsye për të motivuar debat, për të motivuar alternativa, për të motivuar beteja, sa do të ashpra, që përfundojnë me gjykimin e popullit sovran, dhe tjetër është kur mos dakordësia përkthehet në thirrje të përditshme dhe të përnatshme për zjarr, për sherr, për rëmuj, për konflikt, për shporje, për zhdukje, për vdekje. Janë dy gjëra krejt ndryshme. Janë dy gjëra krejt të ndryshme. Dhe mbi të gjitha është momenti për t'ju thënë shumë miqësisht, shumë vëllazërisht, shumë sigurisht, gjithë atyre të cilët kanë 1001 arsye që të mos e duan këtë qeveri. Ka pasur dhe kanë 1001 arsye që të mos e kenë votuar dhe të mos e votojnë këtë qeveri. Që shkuarja pas Berihajt të këtyre forcave, të degraduara dhe në pikën ku janë gati të përqafojnë çdo kënd që është gati t'i fusi një shenjë Shqipërisë në një proces që nuk është i Partisë Socialiste, por është i gjithë shqiptarëve, dëmton drejt për drejt ata vetë. E dëmton drejt për drejt një njeri që merret me biznes të vogël, që nuk e do këtë qeveri, mbështetja e atyre që në dukje e kanë me qeveri, po në fakt, dëmin ja bëjnë Shqipërisë. E kam thënë dhe e përsërisë, qeverisë nuk kanë çaj bëjnë. Dhe kjo është më e pakta. Nuk kanë çaj bëjnë, nuk e ndryshojnë dot qeverinë me kapsola. Nuk e ndryshojnë dot qeverinë duke kënduar hymnin stonato. Nuk ndryshojnë dot. Sa do stonato të këndojnë hymnin kombëtar, qeveria nuk lëvizë. Nuk e ndryshojnë dot qeverinë duke kërcënuar, duke shantazhuar, duke penguar, duke bllokuar. Nuk e ndryshojnë dot shumicën në këtë parlament. S'kanë se si, është e pamundur. Edhe sikur të arrijnë të futen këtu, edhe të fillojnë të këndojnë këtu këngë patriotike. Nuk e ndryshojnë dot. Parlamenti nuk janë këto mure. Nuk është tavani. Parlamenti është mishërimi i vullnetit të popullit sovran me votë. Tek 120 vetë që përsa kohë kanë atë mandat, janë popullit sovran i përfaqësuar në parlament. Por ama, nëse nuk kanë që bëjnë qeverisë, nëse nuk kanë që bëjnë shumicës qeverisë, kanë shumë që bëjnë për keq ekonomisë, kanë shumë që i bëjmë për keq Shqipërisë në rrugën e vetë zhvillimit dhe jo Shqipërisë si një nocion abstrakt, po Shqiptarve si njerës me mishëm e kocka, si njerës që janë prinder, si njerës që janë bie bia, si njerës që punojnë, si njerës që kërkojnë një punë, si njerës që studiojnë, si njerës që bëjnë një biznes e kështu me radhë. Dëmtohet gjithse kush, përveç atyre që janë turist politik, që mbyllin dyert e bashkive, hypin e për ato buza, dhe vinë këtu me kapsola. Ata janë turist politik. Të tjerët të gjithë dëmtohet, të gjithë papreshti. Dhe këtu është e rëndësishme të dëgjojnë gjithë që kjo nuk varet nga ne. Çfarë varet nga ne? Ne i përpjekur ta bëjmë dhe do përpiqemi ta bëjmë dhe më mirë. Edhe në aspektin e krijimit të hapësirave për t'i dhënë edhe më shumë garanci. Kujdo që pretendon se do më shumë garanci.
Por ama, ky parlament vjen nga zgjedhjet më të pa kontestuara në historinë e pluralizmit shqiptar. Zgjedhjet e vitit 2017 nuk kanë asnjë ankesë në asnjë nga 5500 komisione. Asnjë. Janë të para zgjedhjet në historinë e pluralizmit ku kolegji elektoral nuk ka trajtuar asnjë çështje. Është hera e parë që zgjedhjet kontestohen një vit e gjysmë me vonesë. Pse? Për një arsye shumë të thjeshtë, sepse vijnë zgjedhjet e tjera. Zgjedhjet e tjera janë në prag dhe kanë po atë përfundim. Kanë po atë përfundim. Do të humbasin ata që nuk kanë çfarë t'i ofrojnë njerëzve. Asgjë tjetër përveç sharjeve, akuzave, shpifjeve, kapsollave, fishekzarëve, shantazheve, kërcënimeve, çfarë tjetër? Ça tjetër? Asgjë tjetër. Tani ka edhe një ofertë tjetër, e cila për një moment mund t'i ketë ndezur gjakrat dhe çelur pak syt e atyre mbështetësve të verbër përgjithsisht, se me këtë lloj xhiroje do rrëzohet qeveria, do bjerë parlamenti, e do bëhen zgjedhjet parakoshme dhe tani na qen nga neve shumicë. Dhe ajo shumicë që rezulton të jetë 170.000 vet në bulevard sipas tyre do të çliroga Shqipërinë e do merr nga pushteti. Duhet jesh totalisht i gatshëm ta lësh mendjen pushim. Edhe të shkosh verbrisht pas dikujt që të pranosh çmendurira të tilla. Sidoqoftë, ne jemi në këtë hall që duhet të përballemi me këtë soj, me sojin më të degraduar politik. Partia Demokratike ka qenë gjithmonë kundërshtare jo. Partia Demokratike ka pasur, ka një histori gjatë ekscesesh, ka një histori gjatë marrëdhënies problematike me institucionet, qoftë në opozitë, qoftë dhe kur ka qeverisur e kështu me radhë, por kjo, refuzimi me firmë i mandatit për të përfaqësuar atë që të ka besuar ty të shkosh në parlament, është diçka e re edhe për vetë Partinë Demokratike dhe diçka që nuk e pranon dhe s'ka për ta pranuar askush. Nuk ka shans që të gjendet në këtë rruzu një demokrat i vetëm i një force të vetme politike demokratike në Europë, në Amerikë, në Australi që të pranoj se kjo është diçka për cilën na vlen bisedojmë. Jelekët e verdhë dalin nga shtëpia në rrugë për djegur. Kjo është diçka e rëndë, po jo e re. Po parlamentarët dalin nga parlamentin rrugë për të veshë jelekun e verdhë, kjo është diçka e re. Jelekun e verdhë dhe vesh një individ që ka ndjesinë që s'po dëgjohet, që nuk e përfill kush, nuk e dëgjon kush, edhe thot, po vesh jelekun e verdhë që të më identifikojnë nga ngjyra, edhe po vë flakën që të më shikojnë se sa i zoti jam të shkatroj. Po një parlamentar të dali nga parlamenti e të veshë i eleku, e të pretendoj që kështu forcohet demokracia, kështu çlirohen institucionet, kështu sistemi merr një cilësi të re, kjo është një shprehje monumentale e dëshpërimit, dhe është kurorëzimi i një rrugë pa krye, një partije pa kokë, pa sy, pa vesh,
pa zemër, pa zgjë. Ndërkohë që ne s'kemi asnjë rrugë tjetër përveç se të vazhdojmë drejt dhe të përpiqemi të fitojmë sfidat tona. Sfidat tona nuk kanë qenë dhe nuk janë të fitojmë zgjedhjet. Zgjedhjet ne i kemi fituar, do t'i fitojmë për sa kohë s'do ketë një alternativë që t'na vërë në pozitë vështirë me shumicën ndërmuese të njerëzve të cilët i kanë sytë mballë, të cilët kanë një mijë arsye për të qënë kritik ndaj nesh, po s'kanë asnjë arsye për të shkuar mbas Berihaj. Sfidat tona janë të mëdha, edhe për arsye se duhet të mbrojmë pozicionet që Shqipëria ka fituar ndërkohë. Në ekonomi, të mbrojmë pozicionin në raport me procesin e rritjes punësimit, nuk e themi ne, nuk e them unë, e thot raporti i Bankës Botërore. Kemi krijuar më shumë se gjysmën e vendeve të reja të punës në të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor gjatë vitit 2018. Janë fakte. Dhe sa herë e kam thënë që mos dëgjoni kur flasim për statistika, merrni librin e llogarive të shtetit. Shikoni sa shqiptar paguanin sigurime dhe taksa dhe sa shqiptar paguhen për punën. Sot në krahasim me dje, është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Të mbrojmë pozicionin që kemi fituar dhe ta zhvillojmë tutje turizmin, që është një industri e cila ka nisur të zhvillohet më në fund ashtu siç na duhet, por që është ende e brishtë dhe që kërcënohet nga gjithë këto zhvillime, dhe e fundit fare është që fatkeqësisht ata synojnë me çdo kusht të pengojnë çeljen e negociatave. Me çdo kusht. Dhe përpiqen të thonë dhe të bindin shqiptarët se negociatat varen nga qeveria dhe nga kryeministri. Ndërkohë që ajo që varet nga qeveria dhe nga kryeministri është çfarë do të thotë Komisioni Evropian, i cili bazohet në kritere teknike, bazohet në kritere objektive, bazohet në hapat e hedhur nga vendi në raport me ato prioritete që janë përcaktuar si prioritete kyç për çelje negociatave. Qeveria dhe kryeministri i Shqipërisë nuk kanë shumë në dorë për të ndryshuar mendjen e atyre që votuan për të heqë vizat me Shqipërinë. Të nisur nga një pozicion politik që s'ka asnjë lidhje me pozicionin ton politik, s'ka asnjë lidhje me pozicionin ton si vend në raport me negociatën. Ata që e nisën atë procedurë janë individ dhe forca që e kanë ngritur suksesin e tyre dhe e bazojnë përfaqësimin në parlamentin e atij vendi teksa zot janë që t'i fusin frikën votuesve të tyre nga shqiptari. Ashtu si kundër, qeveria dhe kryeministri nuk kanë dorë të ndryshojnë trajektoren e debatit brendshëm në Francë me një kryetare partia atje që del në debat me tjerët dhe ju thot nuk i njif një shqiptare se i njif ajo. Por shqiptarët i duen si që ishtë dashur gjithmonë politikës asaj natyre një armik, një rrezik, një kërcënim për të fithur sa më shumë konsensus nga njerëz të mlefosur, të inatosur, të pa informuar, që nuk e kanë fare me shqiptarët, por që stimulohen
nga frika nga i huaj. Stimulohen nga nevoja për të refuzuar të huaj. Ama një gjë, besoj se mund të them me siguri, që ne këtu, në këtë parlament, i kemi të gjitha mundësit të bëjmë gjërat e dure. Së bashku, me zonja dhe zotrinë që patën kurajën, të bëjmë një zgjedhje të ndryshme nga partit të cilat i vendosën në listë. Kemi mundësi të adresojmë gjithë problematikën e përmirësimit të zgjedhjeve, duke pasur parasysh rreth parë rekomandimet e OSBE Odirit, për cilat Këshilli Evropian na ka kërkuar si vend të reagojmë, patjetër kemi mundësi të diskutojmë edhe tema të tjera. Nëse ka një mosdakordësi lidhur me sistemin, i rikthejmë asaj që thash për mosdakordësinë. Ne si jemi dakord, por mënyra jonë për të mos qenë dakord duke është që të mos jajë mundësi palës tjetër që të thotë çfarë mendon dhe çfarë kërkon dhe si e kërkon dhe të argumentoj. Ne jemi të hapur që të diskutojmë pa qënë të detyruar të bijem dakord. Por sigurisht duke pasur bindjen se kështu arim të komunikojmë dhe arim të vendosim një standard tjetër. Ne kemi mundësi së bashku të adresojmë në kodin penal shumë shpejt disa masat reja për integritetin e votës, për shitblerjen e votës. Kemi mundësi ta bëjmë. Ne do bëjmë propozimet tona. Palët e tjera këtu mund të bëjmë propozimet e tyre dhe ne mund ta shtrëngojmë më shumë rrethin për ata të cilët janë, si thuash, ushtrues të këtij aktiviteti të palishëm në fushat. Por, ana tjetër, më fali, po sot, që flasim, këto javë, Parlamenti Italian ka një diskutim për shitblerjen e votës. Parlamenti Italian. Ekonomia e pestë më e madhe e botës. Një nga vendet themeluese të Bashkimit Evropian. Diskutojnë sot shitblerjen e votës. Ka në Itali deputet të dënuar për bashkëpunim me mafjen. Edhe për votat. Ama nuk ka një njeri, një individ që të qodë dhe thot që me që forca politike filan dhe deputeti i filan force politike është gjykuar nga gjykatë italiane se ka pranuar si dhurat nga mafia në një zonë caktuar, një numër caktuar votash, zgjedhjet në atë zonë janë pavleshme, apo në gjithë Italinë janë pavleshme. Kjo është e pa konceptueshme. Për më tepër që këtu jemi në kushtet kur kemi të bëjmë me llafe, jo me fakte dhe jo me prova. Dhe këto janë çështje të cilat i takon drejtësisë të trajtojë, ndërkohë që ne si parlament kemi detyrën t'i adresojmë me të gjitha mjetet që kemi ne në dispozicion. Dhe kodi penal është një instrument i krijuar për këtë. Ashtu si kundër, ne këtu do të vimë shumë shpejt me ligjin kundër shpifjes dhe për të rregulluar të gjithë aktivitetin e medjave online. Nuk mundet do të vazhdojmë të jemi mish për top, i kujdo që i teket të shpif, të sajoj, të na futet në përshpia, e të sakatoj të madhe të vogël në emër të lirisë. Këtu do të vim shumë shpejt, e kemi premtuar, kemi punuar ngushtësisht edhe me OSBE-n, me një draft të dakordsuar me OSBE-n do të vim parlament dhe do të kërkojmë që të shtrëngohet qartë me ligj rrethi i atyre që e kanë kthyer
botën mediatike në lumë. Lumë. Veqë e bëjnë të pamundur për njerëzit që të ndajnë kush informon e kush sajon. Kush i shërben publikut e kush i thith gjakun. Individve dhe një opinionit të republik. Në këtë aspekt, jemi plotësisht gati që të bëjmë bashkëpunimet e duhura dhe kemi thënë edhe tjetër që jemi gati të pranojmë, të komunikojmë, të diskutojmë edhe me ata cilët janë dhënë mbas kapsollave. Edhe me ata cilët janë dhënë mbas kapsollave. Jemi gati në Komisionin e Reformës Zgjedhore kanë vendin e tyre si vëzhgus me status special të vinë edhe se s'kemi çfarë bëjmë. Kemi një parti demokratike parlamentare, kemi edhe një parti demokratike rrugore. Me partinë demokratike rrugore jemi gati të gjejmë mënyrën që të diskutojmë në një pit stop në parlament. Por nuk mund dalim në rrugë edhe të bëjmë një garë se kush hedhë më shumë kapsola, a i ka drejtë. Këtë se bëjmë, se kemi të mundësi. Duke e mbyllur, unë duhet a përsëris që është e turpshme, është e pa justifikushme, është e pa gëlltitshme, festa që u bën Tiran nga ata cilët i janë dhënë kapsolave për vendimin e parlamentit holandez kundër shqiptarëve. Një vendim kundër dinjitetit të çdo shqiptare. Dhe ndërkohë, e përsëris, nuk ka nevojë fare të dëgjojmë unë, mjafton të dëgjohen fjalët e ministrit për drejtsinë dhe sigurinë të qeverisë holandeze në atë seancë, i cili në atë seancë tha se nuk ka kushte për çuar përpara një procedurë për heqjen e vizave për shqiptarë. Kush e ndërron se në Shqipëri do bëhet qameti dhe mbas qametit do vi rradha të sundoj përsëri në këtë vend, shikon një ëndër që nuk do të realizohet asnjëherë. Me të gjitha vështirësitë e krijuara nga vetë shqiptarët brenda, sepse në fund ditës po rezulton më e vështirë për të marrë vesh me shqiptarët se sa për të bërë shumë çka tjetër me një pjesë shqiptare që fatmirësisht janë pakic dhe pakic do të mbeten, ne do t'i bëjmë gjërat për ditë më mirë dhe do të përpiqemi bashkarisht që për të mirën e përbashkët të kapërcejmë mbi të gjitha hendeqjet e shkuarës. Shumë faleminderit. Faleminderit.